Autoriteti qendror dhe pastaj leja gjenerohet automatikisht etj etj. Në të gjitha këto raste do të ketë sanksione dhe sanksionet do jenë direkte për kryetarin e bashkisë apo për sekretarin, sekretariatin e KKTU-së, në varësi se kush e ka dhënë se ka historira të të, të habitshme me pamundësi objektive nga ana e subjekteve për të paguar taksën nga njëra anë. Domethënë që që ti të presësh dhe të të mos të të thonë hajde paguaje taksën ose që t'i shmangesh kësaj duke luajtur me sy me autoritetin përkatës është e patolerueshme. Më tutje janë ashpërsuar, siç thashë, masat administrative për që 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 përveç kësaj që përmenda kanë të bëjnë me mosdeklarimin e punimeve që kryen me deklaratë paraprake, kanë të bëjnë me kryerjen e punimeve pa leje brenda brezit bregdetar apo në zonat me përparësi zhvillimin e turizmit e tjerë e tjerë. Ky ishte blloku i dytë. Blloku i tretë i ndryshimeve janë në ligjin për inspektimin dhe mbrojtjen e territorit nga ndërtimet e kundërligjshme, ku ku hyn monitorimi i lejeve në kompetencë të Këshillit Kombëtar të Territorit nga Agjencia e Zhvillimit të Territorit, që do të sjellë një ndryshim të qenësishëm të gjithë strukturës së monitorimit në tërësi. Dhe trupës së inspektimit të krijuar nga inspektoriatet e mbrojtjes së territorit do t'i shtohen dhe dy persona të tjerë përgjegjës me rol mbështetës nga drejtoria e monitorimit pranë agjencisë. Kjo do të bëjë që surprizat që i kemi parë në forma nga më të ndryshmet të minimizohen maksimalisht. Unë mendoj se duhet të asgjësohen, po le të themi të minimizohen maksimalisht, sepse çdo godinë dhe çdo leje ndërtimi për një godinë do të lidhet me persona përkatës. Dhe nuk do të jetë më faj anonim. U ndërtuan 4 kate a 5 kate në mes Tiranës, edhe faji është anonim. Nuk do të jetë më kështu. Çdo godinë, çdo leje ndërtimi do të jetë e lidhur me persona. Dhe personat do të përgjigjen për çdo për çdo certifikim të rrem apo të pasakt të punimeve në çdo fazë. Ajo që njerëzit thonë me drejtë, po mirë, sytë ku i kishin këta të tjerët? Pra, janë një sërë masash që e bëjnë mbylljen e syve fatale për atë që mbyll sytë. Më tutje ka një sërë gjobash nga sekretariati teknik pranë autoriteteve të inspektimit në rast konstatimit të shkeljeve të lejeve të ndërtimit. Pastaj është përcaktimi i të paktën një inspektori si person përgjegjës që ka për detyrë të monitorojë dhe kontrollojë zbatimin e projektit gjatë gjithë procesit, se mund të ketë raste që ndryshojnë. Njëri do të jetë nga fillimi deri në fund të procesit. Më tutje është largimi nga detyra, largimi i menjëhershëm nga detyra dhe kallëzimi penal për të gjithë inspektorët në rastet kur konstatohet mos vënie në dukje e shkeljeve. Për shembull, po ju jap një shembull konkret. Nga kontrollet e bëra, jo një e dy, më shumë se sa një e dy kontrolle fatkeqësisht. Si rezultat i denoncimeve të bëra nga qytetarët tek ai portali Hapësira ime publike, Ka rezultuar që ndërkohë që në territor leja është shkelur rëndë, në bashki aktet e konstatimit të inspektorëve bashkiakë figurojnë çdo gjë në rregull. Dhe për këtë lloj fenomeni, në çdo rast që provohet mosveprim apo aq më keq akoma pastaj mbyllje e syve, masa është largimi i menjëhershëm nga detyra dhe ndjekje penale dhe ndalim për t'u kthyer në punë shteti për një periudhë të caktuar kohe. Të gjitha denoncimet e bëra nga qytetarët në portalin Hapësira ime publike apo në forma të tjera të provueshme do të jenë të lidhura drejtpërdrejt me personat përkatës. Pra, asnjë denoncim nuk do të mund të lihet sikur nuk ndodhi. Në rast se një denoncim është lënë sikur nuk ndodhi, direkt shkohet tek përgjegjësia.